Telebingo. Rroga Telebingo për 2 vjet, 200 milioni çdo muaj për ju. Telebingo në Shkodër 1.700.000. 1 milion në Durrës, 1 milion në Tiranë. Nga rrota e fatit sot janë fituar 4.360.000. Telebingo 100 sekonda në shpar. Bingo! 11.480.500. Më shumë se 10 milion. Telebingo do të vazhdoj edhe të dielën që vjen në datën 2 gusht. Shansi i fundit për ju që të fitoni para pa fund.